بعد أسبوع من الهدنة الإنسانية المؤقتة. Zëdhënësi i qeverisë izraelite Ofir Gendelman, tas udhëheqësi i Hamasit në Gaz, Yahya Sinwar, është fajtori kryesor për ndërprerjen e negociatave për vazhdimin e armpushimit në luftën gati 2 mujore Izrael-Hamas. Zoti Gendelman akuzoi të shtunën Hamasin se kishte refuzuar lirimin e më shumë pengjeve, gjë që qoi sipas tij në rifillimin e luftimeve në Gaz. هناك عنوان واسم لهذا القرار وهو يحيى سنوار. Ky vendim ka një emër, dhe ai është udhëheqësi i Hamasit në Gaz, Yahya Sinwar. Është ai që preferon të vazhdoj torturimin e pengjeve ton dhe t'i mbaj ata në rrethana jo njerëzore në kundërshtim me çdo normë ndërkombëtare apo moral fetar. Ati nuk i intereson as pak pasojat e këtij vendimi për banorët e Gazës, të cilët dëshirojnë të vazhdojnë armpushimin dhe të kthehen në jetën e tyre normale. Washingtoni gjithashtu fajsoi Hamasin si shkaktar të ndërprerjes së armpushimit. Shkaktari i përfundimit të pauzës në luftime është Hamasi, pasi grupi militant nuk ofroi një listë re me emra pengjësh që do të liroheshin. So the onus is on Hamas. Shpërthimet në pjesën lindore të qytetit Khan Yunis në Gaz filluan që në orët e para të së shtunës, ndërsa sulmet ajrore izraelite vunë në shënjestër qytetin në pjesën jugore të rajonit palestinez. Izraeli thot se forcat e tij toksore, ajrore dhe detare goditën më shumë se, siç njoftuan ata, 400 objektiva terroriste në Gaz. You have your moment now, sir. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha të premte në Dubai se Izraeli ka filluar të ndërmarr hapa për të reduktuar numrin e viktimave civile në përballjen e tij me Hamasin, duke u dhënë informacion palestinesëve se ku janë zonat e sigurta. Ushtria izraelite mori në telefon fqinjet tan e na kërkoi të largohemi pasi shtëpitë tona do të goditeshin. Ne u thamë se nuk kemi asgjë këtu, pse do të na godisni? Ata than, është më mirë për ju të largoheni. Mediat e Hamasit than se rreth 200 palestinezë ishin vrarë që nga përfundimi i armpushimit, duke rritur numrin e viktimave palestineze që, sipas të dhënave të pakonfirmuara nga autoritetet e grupit militant palestinez, kanë tejkaluar shifrën 15.000 të vrarë që nga fillimi i luftës. Ndërkaq në kryeqytetin Yemena Sana, pjestar televizis shiite Huthi para kaluan në rrugën në qytetit të shtunën, ndërsa njoftuan se do të nisen për në rripin e Gazës të luftojnë kundër Izraelit. Pamje tregonin rekrut të rinj që marshonin në përrug të armatosur me pushk dhe flamoj palestinez. Në këtë ditë madhështore, populli Jemenas pohon nga dishmërin për të mbrojtur xhamin fisnike Al-Aqsa në Jerusalem dhe të bashkon mujahidve në Palestinë. Lufta në lindjen e mesme shpërtheu më 7 tetor me sulmin terrorist të Hamasit në jug të Izraelit, ku vran 1200 persona, kryesisht civil, si do morën peng 240 të tjerë.